Skënderbeu do të luajë sot takimin e kthimit në Ungari kundër Debrecen me 90 minutat e fundit shumë pranë arritjes historike për klubin korçar, turi i tretë i UEFA Champions League. Në orën 20:30 në Nigeriza, për shkak se stadiumi i Debrecenit nuk i përmbush kushtet e vendosura nga UEFA, skuadra e Stanislav Levit do të kërkojë të mbrojë rezultatin e arritur një javë më parë 1-0 përballë vendasve të etur për të përmbysur shifrat. Ne mendojmë se kemi shanse për të vazhduar më tej, ka deklaruar në konferencën e fundit për shtyp të hënën në mbrëmje trajneri i Korçarëve Stanislav Levi, pavarësisht se përballë kemi një skuadër me shumë eksperiencë ndërkombëtare dhe lojtarë të shkëlqyer. Ne presim të marrim sa më shumë nga kjo përballje dhe nuk mendojmë vetëm të mbrohemi, ka përfunduar tekniku çek i Korçarëve. Përfundimisht Skënderbeu do të luajë me një sulmues autorin e golit në ndeshjen e parë Sabino Plakun. Daniel Xhafaj do ta nisë takimin nga stoli, ndërsa në vend të Vlonjatit do të jetë Bratić. Ndërkohë edhe trajneri Debrecen Elemer Kondas ka premtuar tjetër skuadër në 90 minutat e fundit përballë Skënderbeut, një sulm frontal, por edhe duke mos lejuar zonat lira që mund të shfrytëzohen nga kundërshtari. Pavarësisht humbjes në takimin e parë, shoqëritë e basteve ndërkombëtare japin një avantazh të madh për këtë sfidë Debrecen, duke e kuotuar një fitore të hungarezve me koeficientin 1.3, ndërsa të korçarëve 8.2.